Ditët e karantinës, Gjiko dhe Zari bëhen qeros. Shumë nga personazhet e njohur kanë bërë ndryshim në look gjatë ditëve të karantinës. Vajzat kanë luar flokët në ngjyra të ndryshme, ndërsa djemt janë qetur tullë. Kështu ka bërë së fundmi edhe reperi i njohur Gjiko. Reperi ka publikuar një foto në Insta Story duke zbuluar look-un e tij të ri. Ai ka pozuar me të birin, Zarin, i cili është qetur po ashtu. Kjo është hera e parë që Gjiko është qetur tullë, në përgjithësi ai mban kapele ose kapuç. Ishim mësuar ta shihnim reperin gjithmonë me të njëjtin model flokësh, por siç duket, as ai nuk i rezistoi dot tundimit të karantinës.